Faleminderit, shoku kryetar! Tani, e mira është të mbash edhe një çikë vesh këtej nga salla, se për ty po flasim ne, nuk po flasim për muret. Ku është shoku kryetar? Alo? Alo? Shoku kryetar! Shoku kryetar, shko takoje aty ku ke shokët. Po pra, po marr mendjen si, se për ty po flasim për procedurën. Këtu nuk është, po nuk është festivali folklorik. Po ti ku ishe, ishe në gjumë? Plenare e Kuvendit të Shqipërisë. Po ty po flasim pra, ty po të kërkojmë ne. Atë ty mos ma trego mua, se unë nuk të shpreh, nuk ju drejtohem ndonjëherë me ty, me ti edhe me emër. Se po tallesh ti këtu. Ju lutem, vazhdoni. Po ja, po të vazhdoni me folklorin tuaj, por jo me mua. E para njëherë. Kur flasim drejtojmë ty apo juve, do juve të juve ju. I nderuar, fort i nderuar dhe i respektuar. Shoku kryetar, po ju drejtohemi juve ju, për këtë rregullore, se e votu me pompozitet, tham, apo jo? Në qoftë se e keni bërë për letër higjienike, ta bënit me të hollë, pak, se na gërric, qoftë se e keni bërë për këtë punë. Edhe po të drejtohem si anëtar i sekretariatit procedurave ndër të tjera, dakord? E para njëherë na bënin mëngjes, orë pilafi, na çonin komision, ligjeve sot, ditë që ke seancë, ditë premte e ke për në terren prap, i di juve ju këto gjëra që ndodhin në parlament, se për ju pa po drejtohemi. Dhe e dyta, vini këtu dhe na mallëngjeni, na hapni kështu, o, shyqyr që na erdhët dhe mirë se erdhët. Ligjet, se prandaj nuk është në qoftë se ti na trajton dhe të kanë thënë që ne jemi punëtorët e tu, juve ju ja fut kot, se nuk jemi punonjësit e tu. Kemi ardhur me votat e atyre shqiptarë që nuk janë me juve ju si kryetar apo dhe juve ju si qeveria. Fare. Kështu që kur na vini tregoni prralla me Europë, dhe kur vem shkojmë në zotrote në Europë që ta dish, nuk e di, ju kanë sjellë raport, dy gjëra janë për pa negociueshme. Ndërto janë kërkesat që ka sjellë kjo opozitë për ata që janë shesh. Dhe një ndër të është kapitulli 27 për këto zonat e mbrojtura me ndër jush. Një është e pa negociueshme, thotë. Edhe një të tjerat, se i keni lënë diell ju si për atyre shalqit që po kalbe, janë pikërisht edhe fondet i parë që çdo 2 muaj dilni këtu dhe thoni do hapen, o pinga do hapen, thonë atje. Dakord, prandaj që prrallat me mamadhi që na vinë nga Europa her pas here se shkon kryeministri, nuk shkojnë dot me ne kur shkojnë për ballafaqohemi. Kalon me që na dashkeni kaq shumë opozitën ju, e doni kaq shumë, nuk mund mos i kaloni ato 35 amendamente të opozitës. Se hapin sytë ata burrat e huaj andej. Edhe pyetjes, i dhani pyetje se më thanë si eliminohet retorika. Po, eliminohet retorika atyre ja dhash kështu unë. Kur marr takos, që mos bëhet vall, të vi këtu dhe të mos flasi kundër raportit që bën Parlamenti Evropian. Dhe po ta jap dhe juve, që mos ta tregoni pralla me mbret kur vini nga Europa, por të thoni ashtu siç janë. Dhe nëse doni të përfundoj. Hapini dhe po ja u them edhe një herë, ky nuk është parlament dhe ne nuk jemi punëtorët e juaj. Dakor? Kështu që mundësisht ato ligje që kemi ne rrëzojini siç e than kolegët, por duhet të jenë këtu në parlament. Faleminderit juve ju që u shqetësuam, mund të vazhdoni. Shumë faleminderit.